Përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në televizionin e Kosovës. Bugjeti i vitit 2021 pritet të votohet sot në seancën e arzakonshme të thirur nga LDK-ja. Shefi i grupit parlamentar të LDK-s Arben Gashi ka thënë se në seancën e sotme për bugjetin votohet për stabilitet financiar të vendit dhe jo për ligj të qeverisë. Gashi ka thënë se është përgjegjësi e secili deputet që për te interesit politik të vendos për stabilitetin ekonomik të vendit. Ushtruesi detyrës së kryetarit të PDK-s, Enver Hoxhaj, ka deklaruar se vota e PDK-s do të jetë pro buxhetit, pasi nuk duan që vendi të jetë i kërcënuar në kuptimin e sigurisë kombëtare për shkak të mungesës së buxhetit. Njësi ekonomist Safet Gërgjaliu ka thënë se viti 2020 ka qenë i dështuar në aspektin politik dhe se sipas tij qeveria e ka obligim moral votimin e buxhetit, do të ndjekim një prononcim të tij. Dua të besoj që politika ka dështu në Kosovë në veçantë në vitin 2020, ka dështu koalicioni politik dhe në këtë drejtim besoj në qëse mendojnë diçka të mirë dhe të marrë mend për diçka të mirë në këtë qeverisje që mrenda një vitit, po thuj si kemi dy qeveri dhe dy parëzgjedi, atër pak në këshmi qenë obligim moral ndaj qytetarë dhe bizneseve që para se të largohen të kaloj dhe të miratohet buxheti. Dikush mund të thotë, po buxheti nuk do të pranoj qeveria ardhme, është e vërtet, mi po duhet kuptohet që në situata emergjente dhe pandemike duhet këtë fleksibilitet. është e vërtet që nuk kemi të shpallur gjendje jashtëzakonshme, por gjendje emergjente, dhe kur kemi gjendje emergjente, të gjitha aktorët duhet jenë të rivendosur dhe të riorientuar në drejtim, në këtë drejtim me pakta që është dashur të bëjmë ta që ta pastrojnë amoralitetin politik, kishme qenë ta, që ta votojmë këtë buxhet. Ministrja e Punëve të Jashtme dhe Diasporës Meliza Haradina Istubla ka nisur sot vizitën zyrtare në Republikën e Turqisë. Shefja e diplomacisë kosovare do zgjilloj një takim me homologun e saj, Mevlut Çavuşoğlu, duke vazhduar më pas me takimin bilateral të të dyja delegacioneve. Në këtë takim pritet të diskutohet për zhvillimet me interes për të dy shtetet, përfshir zhvillimet rajonale dhe ndërkombëtare, si dhe për situatën e vështirë pandemike, me tekst të veçantë bashkëpunimin për sigurimin e vaksinës anti-Covid. Vazhdojmë tutje me këtë edicion. Dy udhëzime administrative tregojnë se si do të shfrytëzohen 20 milionët euro e ndarë nga shteti në përkrahje të personave të akuzuar në Hagë. Këto mjete do të ndahen për vizitat e familjarve, mbrojtjen juridike dhe kompensimin në fund nëse ish pjesëtarët të UÇK-s dalin të pafajshëm. 20 milion euro ndim ka ndarë Kosova për të akuzuarit në gjykatën speciale në Hagë. 7 milion nga të cilat janë dhënë Ministrisë së Drejtësisë, kurse 13 të tjera në buxhetin rezervë të shtetit. Kjo shumë do të shfrytëzohet për tri çështje: vizitat e familjarëve në Hagë, mbrojtjen e të akuzuarve dhe kompenzimin nëse në fund të procesit ish pjesëtarët të UÇK-s dalin të pafajshëm. Për këtë shkak, ekzistojnë dy udhëzime administrative të cilat specifikojnë se si do të ndahet kjo shumë financiare, kushtet dhe procedura deri në miratimin e kërkesës. Në udhëzimin për përkrahjen financiare ndaj familjarëve të personave të akuzuar, tregohet se anëtarë të familjes mund të realizojnë vizita në Hagë. Neni 5 shpjegon se çdo person i akuzuar mund të vizitohet më së shumti nga 12 anëtarë të familjes dhe jo më shumë se 3 anëtarë për një vizitë. Kompensimi do të bëhet për shpenzime 3 ditore përfshirë ditën e udhëtimit dhe atë të kthimit. Por sa do të paguaj shteti një ditë vizite të familjarve që shkojnë në vendin ku po mbahen në paraburgim, krerët e UÇK-s? Udhëtimi përfshin biletën e aeroplanit, të autobusit apo trenit, shpenzimet e taksive nga aeroporti në hotel, si dhe nga hoteli deri te vendi ku mbahet i akuzuari. Fjetja dhe ushqimi, 18 euro për një natë në hotel dhe 50 euro për ushqim në ditë. Për të përfituar nga kjo ndim, si pas ligjit, duhet të bëhet një kërkesë në afat optimal. Familjarët e të akuzuarve duhet të dëshmojnë me fatura të gjitha shpenzimet, përveç shpenzimeve të fjetjes dhe ushqimit. Një pjesë e fondeve do të ndahen për avokatët e pjesëtarve të UÇK-s, ku janë të parapara disa veprime specifike mbrojtse që ata kryejnë. Përgatitja dhe shqyrtimi i parashtresave,
shqyrtimi i parashtresave nga zyra e prokurorit të specializuar, studimi dhe shqyrtimi i deklaratave të dëshmitarëve, përgatitja dhe pjesëmarrja në seanca, përgatitja dhe hulumtimi i provave, intervistimi i dëshmitarëve. Në udhëzimin administrativ për mbrojtjen e të akuzuarve, janë parapar edhe kriteret për pagesën e avokatëve. Tarifa e përcaktuar nga Oda e Avokatëve e Kosovës, tarifat për avokat në Holandë, tarifat për nga vjen avokati. Ministri Drejtësisë ditë më parë kishte thënë se tashmë kanë pranuar disa kërkesa, por pa dhënë detaje nga kush. Ne kemi pranuar disa kërkesa, mund them. Këto kërkesa do të fillojnë të shqyrtohen këtë javë, pasi që deri tash e kemi pritur verifikimin e AKI-s. Ato dokumente do shqyrtohen, pikë pari a plotësohen kushtet, ajo dokumentet e kompletuara, pasaj do të shqyrtohet shuma e kërkuar. Aktualisht me drejtësi në Hagë, po përballen ishkrerët e UÇK-s Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi, Jakub Krasniqi, Salim Mustafa, Hysni Gucati e Nasim Haradinaj. I rikthemi aktualitetit me pandemin ku Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka njoftuar se gjatë 24 orëve janë shënuar 4 raste të vdekjes me SARS-CoV-2 pozitiv. Nga mostrat e marra nga SSKUK dhe gjyrimi kontakteve të rasteve në teren, rezultojnë 215 raste pozitive. Ndërsa janë shëruar 428 pacient me koronavirus. Ndërkohë gjatë 24 orëve të fundit, policia e Kosovës ka shqiptuar 392 gjoba për mos respektim të masave të vendosura nga institucionet shëndetësore e shtetërore për parandalimin e përhapjes së COVID-19. Betejën me COVID-19 ka humbur edhe një mjek kosovar. Doktor Sulejman Dulla, anesteziolog në QKK, ka vdekur si pasojë e virusit korona. Lajmin e ka bërë të ditur kryetari Odës së mjekëve të Kosovës, Pleurat Sejdiu. Doktor Dulla ishte specialist i anesteziologjisë në mjekimin intensiv, i cili ka shërbyer në QKK për shumë vjet, duke mos ndërprer punën as gjatë pandemisë deri në ditët e infektimit të tij. Sulejman Dulla është anesteziologu i dytë i cili vdiq brenda kësaj jave nga infektimi me virusin SARS-CoV-2. Dhe me këtë informacion nga arena ndërkombëtare po e përmbyllim këtë edicion të lajmeve, duke ju falendruar për vëmendjen, do të shihemi sërish në edicionin e ardhshëm. Deri atëherë mirupafshim.